Të njohur për bujarinë, mikpritjen dhe patriotizmin, të tillë shuan banorët e Malisheves, si një fshat i vogël që daton qysh në kohrat e hershme. Lidhur me të veçantat e këtij qyteti, ka folur shefi për informim në komunën e Malisheves, Izet Shala. Ai gjatë një interviste për Abrishinfo ka treguar më shumë për historinë e Malisheves. Malisheva është një qytet i cili daton qysh në kohrat e hershme, si fshat i vogël, mirë po krahas së kohës dhe zhvillimeve basi ishte edhe si fshati qendrës Republikës së Kosovës, ku i lidhë shumë kryzime dhe rrugë dhe njerëz në anën edhe kulturore dhe tregtare. Malisheva ishte një vend tërhes për gjithë të tjere. Malisheva tashmë ka bërë një zhvillim jashtëzakonisht të hafshëm, edhe ekonomik, edhe kulturor, edhe arsimor. Qyteti i Malisheves do më thonë njifet edhe si një krahin e Lapushës, e cila ka një shtrirë gjeografike jashtëzakonisht të gjerë që nga Dula në Lavushnik deri në Ujmer edhe në lidhur me pjesët e komunës së Rauvecit. Ai ka theksuar se ky qytet përbëhet prej 44 fshatrave dhe ka afro 70.000 banorë. Malisheva dikur ishte, si thamë, një fshat rural, ndërsa pas bërjes së kësaj si komunë, natyrisht që më herët kishte qenë në shtrirë në komunat Suarej, Kraovec, Llogovc, ndërsa tashti ka komunën e vete dhe përbëret prej afërsisht 44 fshatra, me afërsisht tash aktualisht me dikun rreth 70.000 banorë. Ndërsa sipastia që e bën me të dallueshme Malisheven është bujaria, mikpritja dhe punëtorësia. Ai ka përmendur folklorin dhe të ndjerën e xhmije pagarusha. Ndërsa prej vendeve që vizitojnë shpesh, ai ka thënë se janë pishina e Bonjës dhe Ivora e Mirushës. Për pishinën e Bonjës ai ka thënë se kanë mbi 20.000 turist. Ajo që bën Malisheven të dallueshme dhe të pranueshme për qytetarët anë kënd shqiptar, është mikpritja, bujaria, domethënë punëtorësia, ajo që janë si quhen si njerëz punëtor, ndërsa specifikat më të veçanta dhe karakteristikat e kësaj që dallon janë folklori, sepse Malisheva njihet për njerëz të cilët e kultivojnë folklorin, siç janë rapsodët nga fshati Drenovs, në xhmije Pagarusha dhe shumë të tjerë. Po Malisheva dhe njerëzit e Malishevës nifen edhe për patriotizmin e vetë, të cilët në për çdo brez ta kanë dhënë dhe kanë kontribuar në çlirimin e vendit dhe në mbrojtjen e atyre vlerave. Ndërsa sa i përket asaj që duhet të tjerë ta vizitojnë dhe të vinë këtu në Malishevë, ajo që është më e veçantë është për shembull pishina e Banjës, e cila është e njohur në tërë hapësirat shqiptare dhe më gjërë, dhe ajo që e dallon atë pishin është uji termal prej 22 gradë Celsius në mesatare dimrit edhe verës. Atje afërsisht në brenda një vitit e vizitojnë afërsisht mbi 20.000 turist të mbrendshëm dhe të jashtëm. Komuna Malisheves ndodhet në pjesën qendrore të Kosovës. Territori i komunës kufizohet me Drenosin në veri lindje, Lipionin në lindje, Suharekën në jug lindje dhe Rahovecin në jug perëndim, ndërsa Klinën në veri perëndim. Malisheva është një vend pushor dhe kodrino malor, ka një pozicion gjeografike të njohur kryqëzimin për të cilin kalojnë rrugët që lidhin shumë komuna. Prizrenin, Klinën, Rahovecin dhe Pushë Kosovën e tjerë. Natyrisht të gjitha këto të arritura në komunën e Malisheves, ka edhe shumë të tjera të cilat kanë qenë pamundur të përfshihen në këtë kronikë.